Parashikimi i motit në RTSH. Shikues të televizionit shqiptar, për shëndetje. Ndjekim kushtet atmosferike në vend dhe rajon duke analizuar modelet matematikore në nivel europian. Europa perëndimore tashmë po ndikohet nga hyrje e masave ajrore të paqëndrueshme, të cilat do të japin impakt në territorin e Shqipërisë, ku priten rreshtje shiu kryesisht në ditët në vijim. Pra dita e sotme në vendin tonë u dominua nga kthjellime dhe vranësira mesatare shtresore përgjatë zonës perëndimore. Temperaturat pësuan rritje në të dyja vlerat, zonat malore 11-30, zona qendrore 10-33, zonat bregdetare 15, maksimumi 29 gradë Celsius. Ndërsa Kosova ditën e martë moti do të jetë me vranësira dhe rreshtje shiu. Temperaturat parashikohen të jenë 14-17 gradë në mëngjes, gjatë ditës do të zbresin 21, maksimumi 26 gradë. Ditën e martë në vendin tonë kemi hyrjen e masave ajrore të paqëndrueshme. Moti do të jetë me vranësira mesatare deri të dendura, të pasuara nga rreshtje shiu kryesisht në verilindje dhe juglindje të territorit Shqipërisë, pjesërisht në zonën qendrore. Temperatura do të jenë me rënje në mesditë. Si do të jetë moti në rajon e Europë, ndjekim grafikat bashkë. Ndajemi këtu, unë juroj natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.